çfarë ndodhi, mbret i njohur shtrohet në spital, ja për çfarë dyshohet. Familia mbretërore norvegjeze lajmëroi se mbreti Harald dështruar në spital në Malajzi me një infeksion. Monarku 87 vjeçar është në një udhëtim privat në vendin e Azis Juglindore. Madhëria e tij mbreti është sëmur gjatë qëndrimit të tij në Malajzi dhe është shtruar në spital me një infeksion. Mbreti po merr kujdes të mirë nga personeli mjekësor malajzian dhe norvegjez, tha familja mbretërore në një deklarat. Mbreti Harald ka qenë kreu ceremonial i shtetit Norvegjis që nga viti 1991 dhe është monarku më i vjetër i gjallë në Europë. Ai ka qenë vazhdimisht i shtruar në spital për shkak të infeksioneve vitet e fundit, si dhe i është nënshtruar edhe një operacioni në zemër. Princi kurorës Hakon kryeson në munges të babaj të tij.